A ndjen edhe ti jo shumë i lartë i kaj? Po, kësaj herë është zgjuar shumë shpejt. Në të vërtet, paqja është diçka që nuk zgjat shumë. O, Supremi Kaj, ashtu është. O, është shumë e vërtet. E djeva dhe unë shumë mirë. Hej, Goku, pusha pak. Jam në mes të një bisede. Goku? O, zot, është edhe Goku aty. Nuk ka mundësi. Po, erdi te ky planet për t'u stërvitur. Ti nuk duhet ta lësh atë që ta kuptoj. Pa dyshim që ai do të tregonte shumë interes për këtë. Po, në lidhje me zotin Bills. Në këtë rast... Më thuaj, kush është zoti Bills? Hej, Goku! Mos është emri i ndonjë meseje? E ditë dhe është me të vërtet një meze shumë e shishme. Nuk mund të jetë e vërtet. Unë të dëgjova që ti fole me një ton të friksuar, mbreti Kaj. Të fjalë për diçka që ti nuk duhet ta dish. Ashtu si që thua ti, më bën edhe më shumë kureshtar. Nuk do të ta them kur. Ti po flisje me Suprem Kajin, apo jo? Mos duhet ta pyes vet atë? Mirë, në rregull, por mos e përdor transmetimin e çastit. Atëherë mos e thuaj Suprem Kajit që dëgjove këtë gjë nga unë. Në këtë univers ekziston një perëndi që krijoi yjet dhe jetën, një lloj si Suprem Kaj. Por nga ana tjetër ekziston edhe një perëndi që i shkatërron yjet dhe jetën. Më kuptove? Po, por më thuaj dhe sa yje do të shkatrohen kësaj here, mbreti Kaj? Ja shiko, u zgjua edhe zoti Bills, perëndia i shkatërimit. Dhe me sa duket, paqja nuk do të zgjas edhe shumë. Përse e ke veshur uniformën? Zoti Bills duhet të jetë shumë i fortë, mendoj. Lëre, mos më trego mua. Jam kureshtar të di se sa i fortë është. Ti je një i marr. Po tani çfarë do? Ti nuk di as edhe një gjë për këtë, Goku. Fuqia e zotit Bills është një nivel krejtësisht i ndryshëm. Ai është perëndia e shkatërimit, më i forti në univers, zoti Billsi. Është një perëndi i cili mund ta bëjë të dridhet nga frika edhe vetë Suprem Kain, bile. Më shqetëson shumë fakti që ai është më i forti në univers. Të lutem hapi syt, të lutem zoti Bills. Nuk duhet të flesh më shumë se ç'duhet. Ti je vetë ai që e ka vënë bombën e alarmit për këtë orë. Nëse nuk zgjoheni shpejt, alarmi tjetër do të... E di, more, e di këtë gjë. Ju nuk mundeni që të flini për 15 vite të tjera si që bët edhe herën e kaluar, në rregull? Nëse nuk mund të zgjojeni ende, po... pra më thoni, a dëshironi që t'ju këndoj një këngë që mund t'ju zgjoj që në këtë qast? Po nis me një herë!
E di këtë gjë. Kësa ere fjeta vetëm 39 vite, prandaj llogaritet thjesht si një gjumë në sy. Ti e vendos vetë kohën për të zgjuar, zoti Bills. Por gjithsesi nejse, përse në këto kohë? Ka diçka që më shqetëson shumë. Me qëra fjala Wiz, ndërsa isha në gjumë, a shkatroj gjë friza planetin Vegeta, apo jo? Po, pikërisht pa lënë asnjë gjurmë. Kështu na qënka. Ata budallënde ati planeti ishin krejt të padobishëm, apo jo? Mbreti Vegeta ishte nga më të këqinjta. Mund ta kisha shkatëruar vetë, por ai planet është shumë larg prej këtu. Nuk desha ta prishja Terezin. Nga ana tjetër, edhe vetë Friza është goxha i keq. Thjesht donte të dukej ai. A duhet ta shkatërroj atë në takimin e ardhshëm? Nuk është e nevojshme. Friza tashmë ka vdekur. Ekziston dikush i aftë për të vrarë Frizan? Ju lutem, prisni për një çast. Besoj se e kam parë diku atë. Kush është ky tipi? Ai është një Saiyan. Quhet Goku dhe është i njohur ndryshe si Kakaroti. Po Saiyanët a nuk u shuan së bashku me planetin e tyre Vegeta? Shumica e tyre po. Por disa nga ata që ishin në një planet tjetër arritën të mbjetonin. Dhe sa për njoftim, princi Vegeta është një nga të mbjetuarit. A nuk i kishte flokët e zinj Saiyani, ha? Lëri more këto, një Saiyan që arritën të poshtë Frizan, më thua. Me çfarë kam dëgjuar këto kohët e fundit? Saiyanët kanë arritur të zbulojnë një aftësi që i bën ata Super Saiyan. Që është kjo gjë? Një Super Saiyan. Një Super Saiyan. Super Saiyan, vërtet? Vërtet dhe ka qenë një tjetër si ai. Dhe çfarë do të thuash me këtë? Super Saiyan. Super Saiyan. Perëndia! E pash në një ëndër, duke luftuar me dikë si ai që njihet si Perëndia Super Saiyan. Shpejt më thuaj mua. Oh? Akoma nuk e kupton. Është një ëndër paralajmëruese, një ëndër. Mos dëgjova që the një ëndër. Me sa mbaj mendun, ëndrat tuaja kanë pak shanse të jenë të sakta, zoti Bills. Edhe më parë keni ndërruar se një hidhull do të vinte këtu, por ç'ishte e vërteta, ju gaboheshit. Po më trajton si një budalla. Dakord? Më ndiq mua, Wiz. Peshku Orakull! Peshku Orakull, a je aty? Isha dal për një shëtitje. Çfarë ka? 39 vite më parë më the se pas 39 vitesh do të përballesha me armikun më të tmerrshëm, apo jo? Vërtet të kam thënë? Sigurisht ma the. Le të themi se e tham. E shetani, parashikimi që bëri Peshku Orakull dhe ëndra ime paralajmëruese do të shfaqet një armik. Perëndia Super Saiyane! Kjo është me siguri diçka delikate. A nuk është e pabesueshme që të ekzistojë një armik i jashtëzakonshëm që mund të kërcënojë? E po, edhe nëse parashikimi për kërcënim rezulton të jetë i rem, duket sikur do të shfaqet dikush interesant. Jap se u zgjova herët unë. Atëherë pra, ky na qen ka motivi. Pra,
Ti do të shkosh të takosh Sajanët, apo nuk është kështu? Sigurisht që është. Duhet të gjeja atë perëndin Super Sajane. Mos thatë gjë perëndia Super Sajane? Ti ngëllon një emër i egzageruar në fakt. Është me të vërtet shumë antik. Sa po gjeta shumicën e Sajanëve të mbetur gjallë. Planeti 4032 jeshil 877. Duket se ekzistojnë 5 të tillë në planetin Tokë. Tokte? Se kam dëgjuar kur këtë gjë këtu. Duke përjashtuar ndonjë Sajan, ai person që arriti të vras Frizën, ka shumë mundësi që në këtë moment të ndodhet në veri të planetit Kai. Një Sajan në teritorin Kai? E dyshimt kjo. Wiz, sa kohë na duhet për të shkuar atje? Për afërsisht 26 minuta. Do të mund të shoh episodin e një filmi të animuar. Qen ka shumë larg. Shkojmë atëherë. Nuk ketë ç'ti bësh fare. Le të shkojmë. Pra, nisemi. Ka gëzuar, faleminderit. Ej, Bulma, u bëfshë dhe 100 vjeç. Gëzuar të gjendje, Bulma. Kujdes topin. A e kap top? Nuk vjen the? Përse po servitet Goku tek mbreti Kai në një moment si ky? Ai është ai tipi që e bëni gjë të tillë. Vërtet? I tregova 6 muaj më parë për ditëlindjen time. Po Vegeta ku është? Më duket se ai po stërvitet. Ata Sajanët stërviten gjithmonë. Pastaj unë ju Jo, ai nuk vjen, e more dhe shumë mirë, por unë nuk do t'ja fal kur këtë gjë atij. Ej, Bulma, dëgjo. Nëse kjo është ditëlindja jote, sa vjeç u bëre? Sa i pasjellshëm që je, vërtet mendon se do ta them? Sapo më thanë që çmimi i bingos është një kështjellë dhe një aeroplan. Kam të drejtë për këtë apo jo? Po, por nëse ty nuk të pëlqen, mund të t'ia para në dorë. Po, kjo është e vërtetë, ashtu si të shpriti nga pasanike më e madhe në botë. Si thua do të vi vallë Goku në pikën e radhës? Bulma, a ke ndonjë revistë pornografike për çmimin? Jo. Goku, ka një problem. Ai është këtu. Ai është këtu. Që po vjen Bulma? Jo, është Zoti Billsi, perëndia e shkatërimit, Zoti Bills. Ai është nisur për të ardhur këtu tek ne. Nuk po e ndjej nivelin e fuqisë të tij. Ju nuk mund ta perceptoni praninë e një perëndie. A nuk e kuptove këtë, Goku? Duhet të evitosh çdo lloj marrëzie. Po të them se çdo gjë do të shkojë mirë. Shumë mirë. Kjo është shqetësuese. Goku, fshiu në shtëpinë time. Përse? Pra, ç'ma pret? Përse duhet të nxitoj? Nxito! Në rregull. Po pse? Pse Zoti Billsi po vjen këtu? Nuk e kuptoj këtë. U bë shumë kohë pa u parë. Zoti Bills, përse ju... Mirë se vini. Udhëtimi i gjatë duhet ju ketë lodhur. Apo nuk është kështu? U bën shumë kohë pa u parë. Ka i veriut. Planeti juaj është vërtet shumë i vogël, apo jo? Më falë, është një planet i mërzitshëm dhe i vetmuar. Ju harritët ta shkatronit atë duke e bërë më të vogël, Zoti Bills, sepse humbët në lojën ku ka fsheti. Vërtet thua? Sidoqoftë, çfarë ju solli këtu, Zoti Bills, nëse mund të pyes? Kam ca punë me atë Sajanin që është fshehur në këtë vend. Sa keq! Deli ashti! Më falni që u tregova i pasjellshëm. Goku, eja të takosh Zotin Bills. Përshëndetje, unë jam Goku. E dia që do ta thoshe këtë. Je aq i rritur sa të përshëndesesh atë siç duhet. Përshëndetje. Emri im është Goku. Gëzohem që u takuam. Gëzohem.
Dua që t'ju pyes për një gjë fare të vogël juve. Për Perëndin Sajanet deshte të thoshte. Sakt kjo gjë. Me qëra fjala çfarë di ti për ekzistencën e Perëndis Super Sajane? Perëndia Super Sajane? Unë e di se çfarë është një Super Sajan, por nuk kam dëgjuar kurrë për një Perëndi Super Sajane. Nuk kam dëgjuar kurrë për të, asnjëherë. As unë nuk kam dëgjuar kurrë për këtë Perëndia Super Sajane. Ashtu. Wiz më tha se i ke mundur Frizën, apo jo? Frizën? Po, e munda Frizën. Po. Duke të parë tani mendoj që nuk je në gjendje që ta bësh. Ndoshta forca jote rritet kur transformohesh në një Super Saiyan të vërtet. Po, ashtu është me të vërtet. Ju keni të drejtë, zotri. Dhe akoma nuk dini gjë për Perëndin Super Saiyane. Hey, Wiz, dhe princi Vegeta që është në tokë është një Super Saiyan? Pikërisht, bashkë me 3 të tjerët, duket që janë të aftë të transformohen. Ti ditë ke shumë gjëra me sa kuptoj unë. Munden të transformohen që të gjithë. E çuditshme. Mund të marrim ndonjë informacion më tepër? Zoti Bills, unë besoj se as Saiyanët e tjerë nuk din gjë për këtë. Këtë do ta mësojmë nëse i pyesim ata. A duhet vërtet të shkojmë në tokë? Nuk po planifikon për të shkatruar tokën, apo jo? Nëse atje nuk ka diçka që më bezdis. Eti, më falni, duhet të them, kam dëgjuar se zoti Bills është vërtet shumë i fuqishëm. E teproj në qoftë se të them të më tregosh fuqinë tënde? Dëshiron të shohësh fuqinë time? Në çmë mënyrë do? Edhe si kur të jetë shumë e vogël, a dëshiron të ndeshesh me mua? Goku, mjaft me kaq po të them. Kam jetuar vërtet gjatë, por nuk e kam dëgjuar kur të më kërkohet diçka e tillë. I ke shumë besim tek vetja jote, apo thjesht je një budalla i vogël? Po ai është budalla. Është vetëm një budalla, më besoni mua. Atëherë ndeshu me mua me fuqinë tënde. Ura! Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Por, ka problem nëse e përdor me njerë të gjithë forcën time? Edhe nëse plagosesh, të lutem mos e shkatro këtë planet të mrekullueshëm. Të jap fjalën time. Eja tek unë. Mirë pra. Si fillim, ky është një Super Saiyan. Së dyti, Super Saiyan 2-shi. Dhe në fund, më i forti, Super Saiyan 3-shi! Mafia Bubbles! Kjo është vërtet mahnitse. Duket se nuk po më mashtroje mua. Ashtu vërtet. Mos duhet të kthehem tek Super Saiyan 2-shi më mirë. Jo, qëndro ashtu. Po, fillojmë tani me njerë. O, më nëmvleftëson më duket. Dakord!
Mirë shihemi më vonë, ka I veriut. Dhe ruaje të djalosh. Gjallë je o budalla, nuk mund të rri kështu duar kryq. Mua më duhet që të shkoj e ta lajmëroj sa më shpejt që të jetë e mundur Vegetën. Vegeta, jam mbreti Kai! Çfarë kërkon nga unë, Kai? Dëgjoje mirë këtë që do të them. Së shpejti Perëndia e shkatërimit do të vijë në tokë. Perëndia e shkatërimit? E kam dëgjuar diku këtë emër. Gjithsesi, edhe nëse Zoti Bills vjen aty, mos e mërzit atë. Mos I prek as majën e flokut. Nëse nuk e dëgjon para lajmërimin tim, toka mund të shkatërrohet. Toka do të shkatërrohet? Edhe Goku u mund nga ai. Çfarë Kakaroti pas ka humbur? Goku me Super Saiyanin e nivelit 3 u mund nga vetëm 2 goditje. Nga 2 goditje? Çfarë po thua? Të përgjërohem, fati I tokës është në duart e tua. Shumë fantastike që ekziston një tip kaq I fortë. Mos ishte Perëndia Super Saiyane apo gabohem unë? Ja ku erdhi dhe Vegeta. Po përse ke veshur rrobat e stërvitis në ditëlindjen e gruas tënde? Po tani përse je kaq I mërzitur? Apo je I shokuar për faktin se gruaja jote po plaket shumë? Apo nuk është kështu? Ju Saiyanët në fakt jeni shumë me fat që nuk plakeni kurrë. Qepe! Po çfarë ka kë? Ta qepun e përse? Përse ndihem kaq I tensionuar? Mos po dridhem nga frika gjë. More ti, çfarë ke kështu? Billsi, Perëndia I shkatërimit, jam I sigurt se e kam takuar më parë. Ej ti, princi Vegeta. Janë ke rritur goxha. Ajo gjëja që ju e quajeni energji, nuk duket se funksionon për perëndit. A të kujtohet kjo gjë? Tani më kujtohet. Herën e fundit që u takuam, më duket se ti ishe vetëm një fëmijë, apo jo? Nuk të kujtohet? Unë jam pritur vërtet shumë mirë nga baba yt, I famshëm I mbreti Vegeta. Perëndia I shkatërimit. Zoti Bills. Kai nuk po bënte shaka. Ky tip është I rrezikshëm. Ky është shumë I rrezikshëm. Duket se ti po bën diçka vërtet shumë interesante dhe më vjen aroma e diçkaje shumë të mirë. Kjo është ditëlindja e gruas time. Më duket se the grua. Atëherë ke për detyrë të ma prezantosh. Zoti Bills? Po, harrova diçka të rëndësishme. Më thuaj, a ke dëgjuar gjë për Perëndin Super Saiyane me veshët e tu? Perëndia Super Saiyane? Nuk e ke dëgjuar. Si që pa, ëndra jote paralajmëruese doli e gabuar. Nuk ekziston fjala e gabuar. Mua më duket se është I mbushur plot. Po bëhe shumë I mërzitshëm. I ke pa thënë asnjë gjë apo jo Vegeta? Pa më thuaj.
Cilët janë këta? Po, ky është zoti Bills dhe... Në fakt, unë e kam emrin Whis. E po, janë të njohurit e tu. Përshëndetje, unë jam Bulma. Jam gruaja e bukur e Vegjetës. Apo nuk është kështu? Përshëndetje, Bulma. Që në kam persona të edukuar, gjë që nuk pritet nga miqtë tu. Edhe pse duket se nuk janë nga ky planet fare. Jashtëtoksor. Ata janë jashtëtoksor. Mjaft tani! E gjetëm Vegjetën pasi mbritëm rastësisht këtu në tokë. Ju jeni turist? Nëse nuk keni diçka tjetër për të bërë, dëshironi të vini në festën tonë? Moj! Faleminderit vërtet shumë. E vërteta është se ne pam dhe nuatëm erën e ushqimit të shishëm që kur mbritëm këtu. Urdhëroni si në shtëpinë tuaj. Le të shkojmë tani. Nuk e di se ku mund të jenë këto sferat e dragojit tani. Dhe që të shtatë duhet ishin mbledhur këtu që të gjitha bashkë, dhe se kuptoj pse asnjëri nuk shpreh një dëshirë, por ky është një shans shumë i mirë për neve, e di këtë. Objektivi i një radhës është pasuria tani. A nuk ishte sundimi i botës më parë? Pasuria është e para, moj vajz, duhet ta dish këtë gjë. Unë u lodha duke jetuar në varfëri. Me këtë trup e fëmije nuk mund të gjej as edhe një punë të pjesshme, isa i datë të vjen. Unë jam perandori Pilaf! Më në fund ne ishim në gjendje që t'i shprenim një dëshirë Shenronit. Pastaj ti the na jep rinin. Je ke fajin. E po, në fakt do t'ishte i kotë dhe sundimi i botës në moshë të madhe, do t'ishte më mirë që të vdisnim. Por ne jemi rinuar më shumë se ç'duhet. Unë nuk po ankohem, tashmë e kam kaluar moshën e vdekjes së një qeni. Masla, mo t'ishte kotë, po duhet të gjejmë sferat e dragojit, ju thash! Edhe nëse nuk i gjejmë, të paktën të marrim diçka me vlerë. Po, zotri! Ha? Zoti Pilaf? Çfarë ka? Jo. Pa të shojmë tani. Çmimet për bingon. Dosta, një kështjellë si çmim? Është çmimi? Kjo është e pabesueshme. Të gjithë të pasurit janë me të vërtet ndryshe. Ne. Dua që ta njollos këtu. Nuk je më një fëmijë. Do është në këtë kështjellën është... Zoti Pilaf! A i gjete? Është një proshut që na del për 10 vjet këtej. A merë të paktën për 2 ose 3 vjet. Cili është çmimi për vendin e dytë? Ha? Qënë ka një diamant i madh këtu. Ta marrim. Prit pak nëse ky çmimi është për vendin e dytë. Ura! I gjetëm shumë lehtë. Zoti Pilaf. Qënë kanë që të shtata këtu, more, shikoni. Zoti Pilaf, po sikur ta shprehim tani dëshirën tonë këtu. Po ti, budallaje? Çfarë thua? Nëse do ta thërrisnim këtu Shenronin, do të rrezohet sa t'jam bine, more. Hey, Dima, si po ja kaloni? Çfarë po bëni ju këtu? Ne në fakt jemi miqtë e pronarit. Miqtë mi jeni ju? Mos je që djali i pronarit ti, more? Një majmun që flet? Majmun? E kush ta qenë ka majmuni, more? Unë jam perandori Pilaf. Po çfarë po thua, more? Ne jemi hajdut. Si ja tregon ati identitetin tonë i trash? Hej, Goten! Eja këtu! Këtu qenë ka një majmun i lezetshëm. Unë nuk jam majmun! Hej, djalo! Kujdes se çfarë nxjerr nga goja se pastaj mund të pendohesh. Ku është? Atje
model flokësh klasik. E kam parë edhe më parë. Po ju a kthej këtë? Zoti Pilaf, më prisni edhe mua, ju lutem. Ai është një majmun tepër i çuditshëm. Hej, kush ishte ajo vajza e bukur që të dha diamantin? Trunks, shoqja jote ishte ajo? Është e dashura ime. Si të duket, e bukur apo jo? Se, çfarë problemi ka? Mos dilni gjë bashkë ju të dy? Po, gjithashtu jemi kapur edhe prej dore. Fantastike! Po, ashtu është. Fantastike! Dreqa pun, po ai përsendohet këtu se marrësh. Edhe ta mendosh që ai ishte vetë se një fëmijë. Edhe nuk arritëm t'i menim ato sferat e tregojit për fajin e tij. Po të çfarë ke që qesh, moj? Që jeni pak se çfarë bëra? Pa shikoni këtu? Unë arrita që t'i shpërqendroj. I shpërqendrova me diamantin. Nuk do ta kuptojnë kur se ja kemi vjedhur sferën me 4 yje. Të lumt, maj! Po prit pak tani. Nuk mund t'i shprehim të gjithë dëshirat me një sferë të vetme. Mos u shqetëso as pak për këtë, zoti Pilaf. Ne do t'u themi atyre që nëse e doni përsëri këtë, duhet të na jepni 1 miliard lek. Ajo vajza aty është e dashura e Trunksit, ë? Nuk jam e sigurt për prejardhjen tënde, por nuk duhet ta kesh të keqe. Fantastike kjo. Po, me të vërtet. Po, e vërtet. Shko dhe sile këtu me njëherë. Sa gjë e bukur, po ti fluturove deri këtu, mjeshtër i ri. Në fakt desha të dukesha pak. Dhe unë pa dashur dhe kuptuar i thash atyre që ti e dashura ime. Kush është e dashura, more, unë? Jo ti, more! Mos isha unë që? Ku ju shkon mendja? Kjo vajza këtu. Kush unë? Se duhet të jem e një vogëlush si puna jote. Po pse? Edhe ti e një vogëlushe. Ashtu isha. Të më falësh, por a nuk mund të shtirësh si e dashura ime për pak kohë? Çfarë po thua, more, të sillem si e dashura jote? E çfarë duhet të bëj? E po, të kapemi për dore. Për dore? Po përse vallkët ato rinjtë sotëm janë kaq rebel? Mund të hani gjithçka që dëshironi. Të gjitha ushqimet që dëshironi? Ka edhe një konkurs bingoja aty. Mirë, në rregull. Pa prit pak ti, prit. Zoti Pilaf, edhe pse ai është vetëm një fëmijë, ta mbaj për dore pasi e takova do të ishte pak si shumë e sikletshme. Na dëgjoj mua me vëmendje tani, ti e rritur aq sa duhet. Edhe pse ma thua ti përsëri gjërat e kanë një limit. Do ta bësh patjetër, maj. Bëje për ushqimin e mirë tani. Për bingon edhe... A ti do të marrim edhe sferat e dragojit? Ma duket se e kam parë edhe më para të femër. Shumë vite më parë. Është e vërtet, ajo femra me atë fëmijën atje më duket shumë e njohur. Po këtu pas ka vetëm të lashe, more. Shkojmë tani. Në rregull. Sot të shishmja. Do të ka i qërë ka shumë e veçantë. Shumë e Në këto gjëra të quajtura salcë dhe salcë soje që ka shumë të shishme. Pra e dashur ti quhesh Maj. Sa vjeçe jeti, Maj? 41 vjeç. Mos u tall me një të rritur tani. Lutem, mos bëj dëme të tjera.
Nuk mjafton. Unë nuk do t'jem në gjendje që ta mund perëndinë e shkatërimit. Zoti Bills ishte me të vërtet shumë i fuqishëm. Mbretikaj. Me kaq pak stërvitje unë nuk besoj se do të bëhem një perëndi super sajane. Nga ana tjetër, nuk është shfaqur ende perëndia super sajane. Isha shumë i ngazëllyer. Me sa duket, të gjithë këtu janë gjysmë sajan, përveç Gokut edhe Vegetës. Dhe dy prej tyre janë ende fëmijë. Por nuk e di se çfarë do të ndodhi me të tjerët. Tani erdhi momenti që të gjithë po prisnit. Konkursi bingos. Edhe pse ka çmime të shkëlqyera si një kështjell apo dhe një aeroplan, çmimi më i mirë nga të gjithë do të jenë 7 sferat e dragojit. Ju do të keni mundësinë të shprehni çfarë lloj dëshire të doni pasi të fitoni. Ato duke njësoj si ruazat e dëshirave në planetin Namek. Me sa duket, mbrojtësi i tokës është nga Nameku. Se zgabohem, një dragua del nga ato ruazat dhe plotëson një dëshirë të shpallur. Hej, prit pak! Mungon një nga sferat aty. Ajo me katërie që nga zhdukur. S'ka mundësi, ishin të gjitha këtu pak më parë. Hej, po ikën që tani? Ma jep numrin tënd të telefonit tani, të lutem. Unë nuk kam një pajisje të teknologjisë larg si ajo. Po më prit pak. Çfarë idioti! Drejqo punë, kemi në gack, më duket. Sepse ti po bëje zhurmë dhe s'rrije mirë. Përderisa arriti deri këtu s'kemi së bëjmë. Njerëz më dëgjoni mirë mua. Nëse nuk doni ta shihni të vdekur të fëmijë, më jepni 1 miliard lek mua tani në vend. Shpejt ju thash. Edhe 100.000 lek bëjnë punë në fakt. More, çfarë ka për të qeshur këtu do ta vras me të vërtet? Sipas tyre, ata thonë se do ta vrasin, por të gjithë po qeshin aty. E po kjo kërkon një ndëshkim. Jo, ajo vajza duket si e dashura e djalit tim. Ata po bëjnë një shaka të mërzitshme. Do ta qellojmë e vërtet po ju them. Të përgjëroj maj, më Tani mbyllë gojen peng, more vesh. Gjoksyt, po më prek mua. Kjo është vërtet një sken shumë interesante, mirë pra, po ju bashkohem dhe unë, hajde shejtan të lezetshëm. Sajani i madhërishëm nuk do t'i fal veprimet e ligat tuaja djema fare nuk do t'i fal. Ura! E çuditshme kjo gjë. Mos është ajo që quhet perëndia sajane. Ju lutem mos u keq kuptoni, ai është thjesht djali i kakarotit me kostum. Zonj, provo të më qellosh mua. Ti çka e till nuk... Mos u afro. Mund të qellosh me të vërtet? E po kjo do t'ishte pa diskutim shumë argëtuese për mua. Vërtet, me që jemi këtu qellojni të gjithë plumbat, do t'ishte vërtet diçka shumë e bukur apo jo? Të gjithë? Hej, nuk ka gjë. Ai mund të shmang të gjitha ato plumbat që ti lëshon nga pistoleta. Ej, mos mi qello këmbët, do t'ishte diçka e mërzitshme. Syno fytyrën time, në rregull, ajo do t'jetë shënjestra jote. As ju duket si largësi, jam mirë këtu. Në rregull, si të duash ti. Shok, unë mendova se ishte një lodër, por ishte një armë me vërtet. Nuk është mirë që ta mbaj një fëmijë këtë. Ai me të vërtet po sillet në mënyrë të pazakonshme pasi piu diçka. Nëse nuk do t'isha unë, mund të ndodhte ndonjë gjë serioze me të vërtetë, e kuptoni se ku e kam fjalën. Fëmijët e vegjël nuk duhet të mbajnë asnjëherë armë të vërteta në përduar. Fidel, Fidel, ai e mirë. Hey, Fidel! Gohan, si guxove ta lejosh gruan të plagoset përsëri? Më vjen vërtet shumë keq. Mos kini merak, do ta shëroj unë atë. Çfarë po mundohesh të bësh? Duhet kesh kujdes me fjalët ti. Ai aty është mbrojtësi i tokës. Mos the që mbrojtës? Me të vërtetë ke? Ore ti je mbrojtësi i tokës? U shërua. Faleminderit shumë vërtet, Dende. Po, por brenda barkut tënd ka... Mos fol, është një sekret. Po, të kuptoj. Gohan, je i dënuar përkohësisht të mos pish më alkol, më kuptove? Po, faleminderit vërtet shumë Dende. Jo mbrojtësi ynë. Erdhi deri tek unë, madje.
Më kruhet pak tu. Nuk është ndjesi e mirë. Nuk është as pak ndjesi e mirë. Atëherë me këtë rast, a ke ndërmend që ta shkatrosh edhe tokën? Do të ishte më mirë që të rinovoj gjithë sistemi yjor. Para krijimit duhet të ketë shkatrim. Hej, miqtë e mi! Aha? Faqja sa po mbaroi. Tani erdhi koha që të argëtohemi me bingon! Bingo! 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 Po pse sillet në atë mënyrë Vegeta? Bingo e kënaqësisë! Toka është një vend argëtues dhe ushqimi është i shijshëm. Bingo e kënaqësisë ton! Bingo e kënaqësisë! Bingo e kënaqësisë! Ha! Kjo me të vërtet ishte pak e frikshme. Po, aftësitë e tij për të kënduar dhe kërcyer ishin shumë të këqija. Do të shkonte shumë me të kënduarin tënd. Fantastike. Atëherë, le të qetësohemi dhe të vazhdojmë të hamë menjëherë. Jam dakord. Ajo lumë të miqtë e mi, por ato që ke në dorë nuk janë lodra. Mos i merrni me vete. Por pjesa ishte disi e kënaqshme, faleminderit. Me që I kemi të gjitha sferat e dragojt, tani do të filloj me bingon me njëherë. Hodha tutje krenarin time, vetëm për të qetësuar zotin Bills, por nuk duhet të ketë më probleme. Tani na mbetet vetëm të shpresojmë që ai të largohet nga toka I kënaqur. Ai rando njërit, ngrini dorën ju lutem. Zoti Bills? Më thoni, a I keni provuar ato ëmbëlsira që quhen puding? Janë me të vërtet shumë të buta dhe të shijshme. Çfarë puding the? Ku ndodhen ato tani? Ndodhen atje. Ej, ti! A ke problem të më japësh një nga ato gjërat aty? Merr 2 përfshirë edhe timen. Nëse e ke të vështirë, do të mjaftonte edhe vetëm një. Ti je me të vërtet egoist, zoti Bills. Ti e ke ngrënë një, ma jep mua. Ma jep mua të thash. Nuk dua. Çfarë the? Do t'i haqet e gjitha vete. Edhe pse ke kaq shumë? Ato janë të gjitha të mijat. Jep mua thash. Nuk dua. Jep mua. Nuk dua thash. Jep idiot të thash. Ti më quajte mua idiot, do të të thej në ushqim dhe do të të ha. Oh, drejshë pun, sa po heq sytun? Tani me inatose! Prisni! Zoti Bills, të lutem, qetësoni! Dëlujni atë! E që nuk më dhe një puding do të ta bëj posaçërisht të dhimbshme. E po drejgjë punë edhe kjo. Faleminderit që prite. Kjo është me të vërtet shumë e shijshme. Më falni, si quhej ky ushqimi? Ajo quhet sushi, specialiteti im. Bashkim! Ha! Po! Gati! Aftësia jote luftimit është vërtet mbreslënse. Ti, moj mace e frikshme, vetëm për shkak të një pudingu. Unë Gotenksi do të ra, për shkak të sjelljes tënde shumë të ulët. Çfarë thatë tani? Njerëzit e tokës mund ta kenë provuar shumë herë atë gjë, por për mua është një ushqim që as shien nuk ja imagjinoj dot. Puding! Duket kaq I shijshëm dhe I bukur ai. Po, më fort, në sul! Mjaft më, ai nuk është një kundërshtar që mund të... Më dhem!
dija që ishte i fort, por nuk e dija që do t'ishte kështu. Drejt që punë mos është ky fundi. Oh, po përse më vështron ashtu? Nuk ka as pudingas Perëndi Super Saiyane në këtë botë. Ka mbetur vetëm një gjë. Do t'ishte një nder të vritesh nga Bill si perëndia i shkatrimit. Ti po tregohesh modest apo jo? E po atëherë si të duash ti. Prit pak, mjaft në kaq. Nuk e di nëse ti je me të vërtet miki Vegetos apo jo. Por ju ma shkatrua ditëlindjen time të 38. Ajo është 38 vjeç. Mos. Ti godite Bulmën time! Më prit erdha! Ai është i mrekullueshëm. Ja prajke Vegeta më në fund, ja arriti që t'ja kaloj edhe Goku. Prit edhe këta! Çfarë ndodhi? Po çfarë po ndodh kështu, mos po hedhin përsëri fishek zjarrit e kapsula dhe korporata? Si ka mundësi? Si shpritej as ai nuk ishte perëndia Super Saiyan. Nuk me intereson, do e shkatroj tokën. Ej, Whiz! Të lutem, më prit edhe një moment, ndërsa ky duhet të jetë i ri qyteti. Duhet të jetë me të vërtet shumë e shishme. Unë nuk do të lë të shkatrosh gjithë botën. Ti shton dhimbjet, të thash një herë që mori fund. Vegeta! Vegeta! Ej, Whiz, të thash! Më thirre gjë, zoti Bills, jam këtu. Si që the dhe ti, perëndia Super Saiyane ka qenë një ëndër e keqe. Ta thash dhe më parë do e shkatroj tokën. Do kthehem në shtëpi patjetër sot. E po, ju kuptoj. Por ju lutem, duhet më prisni për një çast. Sa i shpejt që është. Ai është më i miri nga të gjithë. Si është peshku yt tuna? Por më duket se nuk ka mbetur shumë kohë apo jo. A mund të marr me vete edhe këtë gjë? Goku! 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 Erdhe ti përsëri, çfarë ka tani? Patë ndonjë ide për perëndin Super Saiyane? Është ende një mister i madh. Por mos e shkatro këtë planet. Unë jam perëndia e shkatrimit. Ta e di shumë mirë, zoti Bills, por të lutem, a mund të mos e bësh vetëm këtë herë? Atëherë çfarë? Do të ndeshesh përsëri me mua? Do të doja shumë në fakt, por për të qenë i sinqert, mendoj se nuk mund të krahasohem dot fare me ty. E gjeta! Zoti Bills, a do të më lejosh që këtë herë të provoj diçka tjetër? Çfarë the ti aty? Atë pra, perëndin Super Saiyane, jam shumë i bindur që këtë herë mund t'ja dal, edhe do ta shikosh vetë këtë. E në çfarë mënyre? Më jep pak kohë, vetëm pak, të lutem. Vetëm pak fare. Si thua? E po mirë atëherë, vetëm pak. Faleminderit. Bulma!
do të përdor këto sferat e dragojit këtu. Në rregull. Nëse do e mundësh atë të marrin e pasjellshëm, sigurisht që ti do i marrësh. Mos u bë kaq e pasjellshme Bulma. Ai është një perëndi. Perëndithe? Pa. Çfarë? Nëse ti je një perëndi, mos u nxe për një puding. Ti je i marr. Ai nuk është një perëndi i zakonshëm. Ai është perëndia i shkatërimit më e frikshmja në univers. Quhet Zoti Bills. Ai është më i forti në univers. Edhe Suprem Kai dhe Mbreti Kai kanë jashtëzakonisht frikë nga ai. Ju lutem, kujdes me tonin tuaj, në rregull? Kur Zotin Bills arrin ta mërzisin, një galaksi e tërë mund të zhduket në një çast të vetëm. Zoti Bills! Mjaft, nuk do të funksionoj me i grua të moshës tënde. Goku, ç'po mundohesh të bësh me sferat e dragojit? Dil jashtë Shenron, edhe plotësoje dëshirën time! Shumë mirë, po mundohesh t'i kërkosh Shenronit që të ndalojë shkatrimin e tokës? Jo, kjo gjë po e kalon kufirin. Kapsula e korporatës është ajo? Me siguri të pasurit që po shohin ndonjë shfaqje të paparë. Do të plotësoj çdo dëshirë. Më thuaj çfarë do. Shenron, të pyes për diçka. A mos vall di ndonjë gjë ti për perëndin Super Saiyane? Çfarë është ky? Është kjo e njëjta pyetje që kisha edhe unë atëherë. Po, këtë e di mirë. Si the e di me të vërtet? Është e vërtet. Është dëshira jote nëse e pyet, a është e vërtet apo jo? Jo. Nëse e nje, a mund ta sjellësh këtu atë perëndin Saiyan? Nuk mundem. Nuk ekziston. Perëndia Super Saiyan është një perëndi e krijuar nga vetë Saiyanët. Çfarë do të thuash me këtë? Ti ke shumë dëshira. Cila është saktësisht dëshira jote? E di çfarë? Po të them se Zoti Bills kërkon perëndin Super Saiyane këtu. Zoti Bills? Zoti Bills gëzohem që unë njom. Në mëso si të krijoj një perëndi Super Saiyane në këtë botë. Zotri. Se kam parë ndonjëherë Shenronin në atë gjendje. Perëndia Super Saiyane u revoltua, pasi ndjeu forcën e errësirës tek shokët e tu Saiyan. Ishte një shpëtimtar i krijuar nga Saiyanët, i pastër nga zemra, gjë që ishte e vërtet e rrallë. Ky shpëtimtar shumë shpejt i mundi Saiyanët e këqinj me një lehtësi të jashtëzakonshme. Por kur i mbetën vetëm disa Saiyan të ligj, shpëtimtari u kthye në normal. Shpëtimtari e përdori të gjithë fuqinë e tij. Më pas planeti Vegeta u kthye në një planet të mbushur me Saiyan të qinj dhe shpëtimtari u zhduk madje edhe nga legjendat. Sa histori e gjatë që nga kjo. I kuptove ndonjë gjë Vegeta? A do të fushosh ti? Nëse 5 Saiyan të mirë kapen prej duarsh dhe derdhin fuqinë e tyre tek një Saiyan tjetër zemër mirë, atëherë ai Saiyan do të kthehet në një perëndi. Tani të mësova se si duhet të veprosh. Lam të mirë dhe më falni. Si që të gjua dhe jua i tha 5 Saiyan të mirë. E pa mundur. Kjo do të thotë se janë vetëm gohani edhe goteni. Sa kesh më vjen. Pavarësisht se çfarë mendon Vegeta, Transi ka me të vërtet një zemër shumë të mirë. Dikush me të dashur në një moshë kaq të re është i papastër, kupton? Në cilën epokë jeton ti? Mos po më thua që je xhelos? Po, patjetër Piccolo, po thua se dhe Goku është i papastër. Nuk ka asnjë dyshim që Goku është i mirë, por ai është i fiksuar pas luftimit. Prandaj nuk është e qartë nëse është i pastër nga zemra apo jo. Mbylla gojën ore plakush i kish pervers. Po tregohesh ashpër me një burrë të mirë. Mbyllani gojën dhe krijoni perëndin Super Saiyane, ju thash. Edhe pse Vegeta ishte i keq në të kaluarën, si është ai tani? A është ende i keq? Tani që po e mendoj mirë, në aq sa mbaj mend ai s'ka bërë ndonjë gjë të keqe deri tani. E përse Kakaroti perëndia Super Saiyan?
tuan kove tani. Baba, a ka ndryshuar ndonjë gjë? Riur, tani se do të t'i shpjegoj më vonë të gjitha. Ere të bëftë mirë. Ky qënë ka një karkales deti I skuqur. Ma jep edhe atë aty. Ja tunen! Baba, po fuqia jote. Goku sa po arriti të bëhet një perëndi. Jepi na e trego fuqin tënde, Goku! Tani mjaft me këtë, Goku! Nuk ja vlen të luftosh me të. Ti nuk je kthyer në një perëndi. Por... Niveli I energjisë tënde u rit, pasi energjia e gjithë të tjerëve u transferua tek ti. Ashtu është vërtet, por vetëm se të rrit niveli I energjisë tënde, s'do të thot që je një perëndi. Unë tamam e kuptova. Si që prisja. S'mendoj se mund të fitojmë kundër Zotit Bills. E pamundur. A nuk arrini ta kuptoni, o si kur ta mendoni pak më me kujdes. 5 persona duhet ta lënë energjinë e tyre, që të kaloj tek njëri tjetri. Kjo do të thotë se të duhen 6 Saiyan, apo jo? Nëse është ashtu, atëherë llogarita gabim. 6 persona, na mungon vetëm njëri. Shumë e sakt, Vegeta, I po thua që ke një vëlla të vogël. Ai është në një yll shumë larg. Unë asgjë e kam iden se ku është. Mos më thuaj që nuk e kërkove numrin e telefonit. Mjaft me kaq. Prisja diçka të këndshme këtu. Por jam I shkënjur. Me që jam I lodhur, do e shkatroj tokën dhe do kthehem në shtëpi. Hej, prisni pak, unë, si ta them, kam një Saiyan brenda meje. Ti po thua me të vërtet që I është atë zën? Unë nuk di se si të ta shpjegoj këtë gjë. Nuk e di nëse ky që do të vi do të jetë një Saiyan I mirë. Por, pa dyshim që edhe ai do të ketë një gjak Saiyani si ju. Për çfarë ke fjalën, Videl? Babaju është fantastik, por ai është një njeri normal. Mjaft tani, babi. Prisni një minutë. Kam një lajm të rëndësishëm për ju të gjithë. Dua t'ju them që Videli është atzën. Ky është një lajm I mrekullueshëm. Po, ashtu është. Unë e mbajta të fshehur që të ta bëja surprizë Gohan. Mund të bësh një perëndi, apo jo? Unë them ta provojmë përsëri edhe të shohim, si thua Videl. Nuk do të ketë probleme. Fëmia nuk ka lindur akoma. Po pra këtë po të them, ta provojmë edhe të shohim. Në rregull. Dhe unë që mendoja se ishte e pamundur. Goku normal, apo jo? Po shikoje pak, flokët e ti janë të kuq. Është e vërtet, por është dobësuar shumë. Nuk e kuptoj dot nivelin e fuqisë së Gokut. Vërtet shumë urime. Me sa duket ju arritët ja dilnit mban. Ja vleti kjo pritje, apo jo? Me të vërtet? Me këtë do të thua që unë u bëra perëndia Super Saiyan? Do e mësojmë kur të luftojmë me ty. Lufto tani me mua. Mirë, unë jam plotësisht gati. Mirë atëherë,
Nëse unë fitoj, nuk do ta shkatroj këtë tokën tënde të bukur. Hë? Me të vërtet? Faleminderit. Si ndihesh se qeni një perëndi? Jam I habitur. Vërtet thua, jam I shokuar. Kështu mendoj edhe unë për ty. Mirë atëherë, kjo ishte. Çfarë ka tani? Duke shumë I pakënaqur. Po jam pak në të vërtetë. Nuk të pëlqen që je bërë një perëndi? Më pëlqen, për ekzistencën e një fuqie të tillë. Çfarë do të thuash ti? Është një fuqi të cilën nuk mund ta kisha I vetëm. Për t'u ankuar e thekë gjë? Po. Jam I pakënaqur me ta. Po thua gjëra shumë interesante. Nuk të pëlqen që arrit e kësaj fuqie me miqtë e tu. Më thuaj tani. Jam I lumtur, por unë nuk munda që të luftoj me ty pa ndihmën e të tjerëve. Edhe të them të drejtën, kjo gjë më mërzit shumë. More vesh apo jo? Po atëherë, përse u bëre një perëndi? Sepse doja të luftoja në kushte të barabarta me ty. Ne ti ndjekim ata. Na u kthye përsëri fuqia jonë. Ende je I pakënaqur si perëndi? Po! Kjo krenari do të kthehet në dobësi. Ja! Sa krenari të kot që ke. Një Saiyan me fiksime të tilla është vërtet I rrallë. Çfarë fuqie? Kjo nuk është e vërtet. Më duhet të them që Vegeta ka vërtet shumë më krenari se unë. Mendoje pak a je odhi poshtë krenarin e ti për të mbrojtur ju të gjithve. E di,
Por a nuk është mahnitse që hoqi dorë nga krenaria e tij prej princi? Tani kam edhe më shumë respekt për të. Pra, edhe ti e hodhe poshtë krenarin për t'u bërë një perëndi. Pikërisht. Po çfarë janë duke bërë ato vallë? Për çfarë po flasin vallë? Duket sikur Goku po merr mësime trajnimi. Do të ta them, por kam edhe një pakënaqësi. Çfarë ke? Duhet ende të luftoj me fuqinë time maksimale tashmë. Vërtet? Unë ende nuk kam përdorur fare fuqi. Vërtet the? Në këtë rast do t'ja dilje dot me këtë lloj shpejtësie. Berta, po bëj serios? E kam seriozisht. Çfarë janë ato sulme energjike? Nuk po luajmë në një sport këtu. Nuk do të lejoj që ti shkatrosh të gjitha! Ai nuk është më në formën e perëndis. Ai tashmë është rikthyer në një Super Saiyan. Krillin, a shikon gjë? Jo, nuk shoh asgjë. Po më sulmon nga distanca? Mirë atë! Ta tregoj unë ty! Skuro, thjesht bëje! Ajo është Kamehameha e Gokut. Çfarë ishte kjo? Ky është rikthimi im. Jam i sigurt që unë mund ta ndaloj. Nuk kam parë kur me sytë e mi një fuqi kaq të madhe. Çfarë fuqie? Ai nuk është i zakonshëm. Sa duket nuk e pas ke kuptuar. Çfarë? U bë kohë që kur I ke humbur fuqitë e perëndis Super Saiyan. Ai ka të drejtë. Por... E sa duket tashmë, kur po luftoje si një perëndi, ti e ke përthithur fuqinë e perëndis në gjithë trupin tënd. Prandaj kur u ritransformove, fuqitë tua nuk ranë me njëherë. Ti je vërtet I veçantë. Madje do të quaj edhe një qenie të rrallë, një qeni. Jo më lumturon, por... Atëherë I lumtur, të doje, apo jo? Nuk mund ta bëj atë.
Problemi më I madh është fakti që ka shumë ndryshim tek fuqia ime. Atëherë hiq dorë dhe dorëzou. Kështu val? Çfarë po ndodhet? Eze fuqishme. Ej, çfarë bëre tani? Nuk e di fare se çfarë bëra. Nuk e di. Ti je vërtet interesant. Çfarë ka? Përse ndalove tani, a? Dua të them që humba kundrejt teje. Humbe? Unë humba, zoti Bills. Ti je me të vërtet shumë I fort. Unë nuk krahasohem dot me ty. Ti je padyshim më I miri I universit. Më në fund e kuptove forcën e tmerrshme të zotit Bills, perëndisë së shkatrimit. Megjithatë dhe ti ishe vërtet I fort. Deri tani e kundërshtari I dytë më I miri I historisë sime, gjatë gjithë betejave të mia. Çfarë? Mos the gjë që jam I dyti apo më bën veshët? Më në fund do të them diçka vërtet të mirë. Çfarë me këtë do të më thuash që ti nuk do ta shkatërrosh tokën? Unë nuk mund ta bëj një gjë të tillë, nuk I kthej kurrë vendimet e mia. Po atëherë çfarë? Ka të bëj me Wizin, atë tipin që kujdeset për mua. Ai kujdeset për mua, por është dhe mësuesi im I vërtet. Mësuesi? Atëherë është më I forti I universit? Ky është universi I 7 I botës. Unë jam perëndia e 7 e shkatrimit. Gjithsej ato janë 12 universe. Nuk mendon se ka gjithmonë qenie edhe më të fuqishme? Goku, a je mirë? Goku! Jam mirë. Jam ende gjallë, apo jo? Atëherë si shpremtova, do ta shkatërroj këtë tokën këtu.
Oh, sa bukur, Zoti Bills. Ju arritët të shkatronit një pjesë shumë të vogël të tokës. Ha, fatkeqësisht e kam përdorur pjesën më të madhe të energjisime. Herën tjetër unë do të sjell një shkatërim total. Zoti Bills. A do të bësh perëndia tjetër I shkatrimit mbas Zotit Bills? Hey! Më duhet ta refuzoj, më duket. E po, më vjen shumë keq. Zonja Bulma. Me mua e ke? E çfarë ka tani? Më fal që të shkaktova probleme. Përveç kësaj, kërko dhe falje me një herë që më godite. Më vjen keq vërtet. Mos je që budallati more. Nëse nuk e ke problem, më fto në festën tjetër. Vetëm nëse ti premton se do të sillesh mirë. Kuptova atëherë. Herën tjetër me siguri do e provoj atë gjën e quajtur puding. Do sigurohem që të marr me tonelata. Por vetëm mos më thuaj më pas se nuk të pëlqeu. Nëse nuk është I mirë, atëherë do shkatroj këtë tokë. Me atë rast, mund të ndeshemi përsëri apo jo, Zoti Bills? Lam të mirë atëherë. Nuk mund ta besoj. Pas një dyshim. Perëndia I shkatërimit të Zotit Bills nuk solli asnjë shkatërim. Pikërisht siç e prisja. Mos ishte nga karakteri vërtet I jashtëzakonshëm I Gokut? Ai po bën me të vërtet shumë miq mjeshtër. Madje edhe vetë Zotin Bills. Mbi të gjitha, nuk shoh limit në forcën e tij. Edhe pse nuk kishte asgjë për të shqetësuar. Megjithatë, kisha kohë pa parë që të përdornit më shumë se 70% të fuqisë suaj. A jeni duke më dëgjuar mua, Zoti Bills? Si ishte emri I tij? E po, ai quhej Goku. Ndoshta në të ardhmen e largët, ai dhe Vegeta mund të bëhen armiq vërtet kërcënues. Oh, me qëra fjala. Unë mora me vete këto sushi, sepse ato janë me të vërtet shumë të shishme. Sa ushqim I bukur që qënë ka ky. Dhe ne mund ta shoqërojmë edhe me pak nga ajo gjëja e quajtur salt soje. Çfarë është kjo gjëja jeshile këtu? Për çfarë? Tani më kujtohet ajo që tha kuzhinjeri. Hajeni sipas dëshirës. Besoj se ajo e kishte emrin wasabi. Më duket se kam dëgjuar diku diçka të tillë. Ndërsa isha duke luftuar atje. Po sjell diçka për të pirë tani. Ata provojmë. Nuk mund ta bësh këtë. Të lutem, flitë paktën 3 vjet. Zoti Bills, lani dhëmbët para se të shkoni për të fjetur, në rregull? Mirë. Dakord, atëherë. Më uroni, edhe një herë. Në rregull, dakord. Gëzuar ditëlindjen Bulma. 38 vjeçe. Çe pe gojën ti? Sa të shishme këto? Kur arrin të zihesh ngushtë, mund të bëhesh vërtet qenia më e frikshme. Hey, kakarot! Herën tjetër do të bëhem unë perëndia, prandaj bën mirë të bashkëpunosh. Sigurisht, por nëse e shtyn veten të bësh aq I fort mund të shkatërrohesh më vonë. Si mendon për këtë? Po, Vegeta. Kur Bulma u godit, ti bërtite Bulma ime! Edhe u bëre një Super Saiyan I papar, more! Unë ndjeva e dashuruar. Nuk më kujtohet ta kem thënë diçka të tillë. Megjithatë, gjithsesi, unë në atë rast ta kalova edhe ty, apo jo? Po, pa dyshim që po. Edhe herën tjetër, kur ne të ndeshemi me ndonjë të fortë, do t'i kërkoj që të godasi Bulmën. More ti! Kur Vegeta ishte I tillë, ti nuk duhet të qëndroje atje. Pra ti përdore për ciljen e çastit, duke parë që nga larg.
Goku? Seriozisht e ke? Të kërkoj falje, unë isha thjesht duke krijuar një strategji për të luftuar armikun. Megjithatë, më duhet të them që nuk më kujtohet asnjë lloj gjëje. Edhe ju e dini që unë nuk gënjej as pak për këtë. Bulma, a ka mundësi ti fusësh dhe 2 shuplakat të tjera ti? Po, zotri. Më fal, i tërheq të gjitha.